debatu me një tonalitet aq të nalt, edhe këtë gjatë duash me e përballu me qatë zemër me të cilën ti nisesh me bo debate. Nuk ka këtë ku gjë marrë. Albiona, të falenderoj shumë që ke vendosë me ndoa këtë histori me neve. E di që e ki pak fështirë normal me folë këtë tim. Po, prapo të thëmë shumë falim deret. Unë mas pari i kërkoj falje familjes të më, se e di që ata se kam pritë këtë sen kurpi me. Po, unë jam e një pikë që du nashta dhe për herën e parë njëtën të me bo dishka që unë e du vetë. E pa e marrë menimin e dikuj tjetër ose pa ndërvi dikush tjetër njëtën të më. Edhe du mi thonë që nëse unë jam e lumtur me diçka, edhe ata bilet pak të njëherë më konë të lumtur për një sen që mund bënd të lumtur, e jo ta në kohëm veç onë me bo diçka që ata i bënd të lumtur, edhe me më shku jetë a mu me bo sene që ata dojnë, e mos me mujtë me bo asë njëha për jetën të. Ra. Kalim derit edhe një Albiona shumë për këtë mesaj që fa e për cjellë. Kene? Po, Arkisa. Si e pritet e këtë informacion? Me thonë të drejten, se bja e mba me në Albiona, po i herë ma ka kazu një histori që ka pas një lidhje me dikë, për seriosisht, pa ka shumë që ka pas dikë në distancë. Po thjesht nuk e kam ditë që ka qene fejume. Edhe unë i themë Albiona se rëtë bëjt qëfar të ndjejë zemra, mos ndikohet edhe nga fjallët e familjes, me thonë drejten, pavarësi se familja është gjëja kryesore, na këshillon për mirë, për nga një herë. Duan që ato të bëjnë qëfar duan ata, e ke prasë qëfar du të themë dhe... Po? Kam dëshirë që ajo të bëjnë qëfar të ndi i zemra, shpresoj edhe unë i bëjnë lutje familjes Albionës që shpresoj të dërgojnë një mesaj, sepse ajo për ndikohet shumë dhe për i rrishë shumë mundja këta, dhe ishte një forcë shumë e madhe për të si kur t'i vite një mesaj qof nga vlajës e qof nga një pjestari familjes. Po unë së ndikohë e mas pak për keq, edhe më vjen mirë që ajo është e lumëtur me mu dhe shpesoj të të vazhdetjet e lumëtur. Bravo, Kene. Pra, a vlen alo ajo pjesa për martesën që e foljat? Gana ime zbojt fjallë një artisë. Nuk ndikohë kur gjotët e? Gana ime zbojt fjallë që po. Unë i gacë Vionaz në gjisht firmos, qa po që duha është bojnë, zësa kam i denë me thonë drejtën, po. Nga në ime po, së ndikohen fare nga këtë pjesë që ka pas Albiona. Albiona? O, Ardisa? Të te ndikon diçka? Kjo historia që kalzovan? Jo, për martesën. Historia e Kenet? A, jo, jo, Kenet. Njerë janë menoj që kure njëftën ndikon, duesh me dasht për që ato që është, se na kejt e Kena ka një të kalume ose ka një histori. Po përderi sa e pranon dikon që ashtu që shje, s'ma mërë menjen tani që duesh më mundiku prej sana vëse prej gjonat që ka ndonë maharet. Keni është i gatshme me të martu, si aji e gatshme. Oj Ardis, po kalo pak t'i ka tjetër se në këto momente më ke zonë. Ardis, onë e kumë thonë edhe maharet, edhe apet po thomë që unë kumë posë pëlqim edhe maharet për Kenin, që e veç pëse s'ko mujt me shprej. Po e kalzova dhe arsye më sonë s'ko mujtë me shprej se nuk u kom punë veç familje, po u kom puna ma fel. Edhe Keni si njeri, nashta mëj me thonë që s'u më karo halon jetën të me po një njeri si Keni. Edhe nëse në këtë shpi, më ka ndodhë mu dishka kështu ma e mira ose ma veçan të është Keni. Edhe faleminderit zote që më karo rasti me njoft një njeri, që është Keni, se për një me është shumë njëri mirë dhe isha Allah Zotit. Uje, po, pranoj e më në shkërë. Isha Allah Zotit. Hajde, hajde, mo, sa këto një datën, se po të të baba du mu bubate. Ma shumë kite emocione se o në burë. Albiona. Uje, Albiona. Ja, po, au të rëkiti, hajde. Ka më dëshirë të bëjt asmen me këtë Keni, më bërë dhe të hake të muafet. Apo më dëgjane, hajde, sa këto një datën. Kësa po ka të zërë që dy, që ngu të lidhja, po që dhe jo, tash për dy mujë thuni, pra thuj po. Shko këtë gjestë, lo. Veç pak, se të është bakimi, veç pak e unë e folë. Banor? Banor? Se sa kur të ndjenë zemë. A nuk më dëgju, që ka thasha? Hajde të sakë të një datën, se këna mu bugate. Investimet e krejtë të bëgët baba. Urda?
Po thot baba investimet e krejt këto shpenzime duhet mi menu ma herë edhe kështu që caktoni dota. Kur e doni si dasis me zotit? Që s'me zot? Ajde, se do prapa e letra të bon. A ti në halon e fatim moj ardisa, bon ka fëqon o vikë shtu në familë. A me ardis, moj ardis. Banor, po insistan Erioni te për shumë e marë fjallën, bash jo me interesume me ditë që ka do me thonë. Hajde Erion. Atëherë. Oken, o bro.